Ore, ja shtetit në Rom për shembull, janë anulluar fare festimet na punë e kësaj Covid-iti. Kushtavo. Ka dalë Komiteti Tektonik atje, ka Ha? folur, janë anulluar fare. Keni provë ja fut kot kështu. Po qyshe s'kam prova. Çfarë prova shkë? Po shikoj rajin unë. Ja na çfarë shkë na hap pak plot. Ha, ja, shikoj. Roma anulon festimet e fund vitit për shkak të pandemisë. Ha. Ky bashkiak i Romës Roberto Gualtieri deklaroi sot se do të hartohet plani për gjatë. Ja hiqe hiqe, dëgjoj. Bjerti. Dëgjoj, ja ja, dëgjoj. Shtem fake news. Po s'ka mundësi e. Po jo jo. Që janë anulluar festimet, janë anulluar. Ha. Po jo për punë pandemisë. Si janë për çfarë anulluar? Për çjeve? Po nuk ka si vjet vitrimo. Si e spaska? Nuk vjen më vitin një si vjet, se ke marrë vesh ti. O, më kam ble portokale, ti thoi s'vjene. I gëzovsh, i hëngsh dhe të shdosh, por vitin një nuk vjen sepse kanë arrestu baba gjyshin e vitin 3, i kanë vukë. Jo atje, jo atje. E kanë qurë në Gjerut. Po, jo atje, jo. Si jo? Po, e nuk e besoni unë këtë. Po, se ke marrë vesh ti? Kush arrestoi? Kanë arrestu baba gjyshin e vitin 3, e kanë qurë brënda, nuk vjen baba gjyshin. Po, pse arrestuan? Në fmi, mos qani, nuk ka fa i jon, nuk ka fa i jon, si vjen baba gjyshin, nuk vjen. Sepse baba gjyshin e arrestuan në Gjermani. Ore, në Gjermani e? Po. Ka qenë pa dokumenta e? Ja shikoj e ti vetë, pa, ja shikoj se për ka arrestu. Pa, ha. Ja. Shikoj e baba gjyshin. Bli dhe regjia pak se du ta komentoj, ashtu. E baba gjyshi, i viti tri, ka dalë në shesh atje në Gjermani, i afrohet policia, dhe i kërkon që kërkon ti. Ha. Maske. Maske. Baba gjyshi një vitri nuk kishte maskë. Dhe si që shikon, ata au videzejnët që i thënë ajnë zvaj policaj, e marri baba gjyshi me të mirë fillimisht, me fjallë fillimisht. Warum darf ich in die Film? Wir sind doch hier im öffentlichen Bereich. Genau, aber Halli Mami. Mos prisni dhuratën nga babagjyshi i vitit të vet. Je po dhaj në sikleti ismet. Si? Në sikleti. Unë si vetë se ta veri si për maskën keq, ta veri poshtë një kërës keq. Si, si du ta veri një maskën të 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 nuk... Shve, shve, kan ik zon nik feste. Shve, ka ka për krasht, e arrestor, reziston babagjyshi, reziston që është gjithaj baba gjithë. Po jo me kahin, policia sa të kanë dhe tonë. Arreston. Arreston baba gjyshi në vitri. Pra dhe një dike vitri si vjetë, nuk ka festimet vitit ri. Êshtë arrestu baba gjyshi i vitit ri. E, nuk besoj do t'a lirojnë prape. Do t'a lirojnë. Me gjithate, do t'i sugjeroja që ka mënyra plot për gjetur maska. Qa mënyra shka për gjetur maska? Po ka, ka, ja. O, regjia. Ha. Ate materialin të lutem. Çfarë? Ja, çik. Pra baba gjyshi të bëndë kështu. Ere. Po të gjente do të ashtë mlaja baba gjyshi, se kishtë edhe kokën e mo ka gjithat mje këtë gjyshi. Ore, sa për këshu e, sa për figur të smete. Se... Sa mos sa të arrestoj nga policia këtë gjyshi. Sa për të shpëtuar. Nëse emisionin me vrimat. Po. E vrimat e gojës aty aty.
Li ta ket mjekrën sa të doj babagjishi, vërën e gojës, ati e ti me të tjere. Ja, ti shpjegohen e gjia këto gjera ti. Mbile alen ti. Shka i problema ja ti, duke cikur ka dhimbje sot. Qa ke, pse rrisi me zorë? Jo, e shumë mirë por june. Shumë mirë por june. Mor faqe zi. Jo, faqe me ngjyrë. Mor katran me boj. A, kështu po. Ta kemi mirë partijën, pa ne mirë jemi.